Rreth 900 forca policie do të angazhohen për mbarvajtjen e ndeshjes Shqipëri-Maqedoni që do të zhvillohet sonte në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës. Policia e qytetit Verior ka publikuar edhe planin e masave, zbatimi të cilit do të nisë mëngjesin e së hënës, teksa në rrugët kryesore që të çojnë drejt stadiumit nuk do të lejohet parkimi i mjeteve në të dy krahët. Me qëllim shmangjen e konfuzionit, hyrje tifozve në stadium do të nisë në orën 17, ndërsa policia bën apel që këta të fundit të jenë të paisur edhe me mjet identifikimi. Në planin e masave parashikohen edhe kontrole të vazhdueshme fizike për të mos lejuar futjen e sendeve të paligjshme në stadium. Kjo është ndeshje e parë zyrtare e kombëtares në stadiumin e rindërtuar Loro Boriçi, ku interesimi i spektatorëve pritet të jetë maksimal. Edhe për policinë, menaxhimi i kësaj ndeshje pritet të jetë një mini test për takimet e ardhshme që do të zhvillohen po në këtë stadium. Ndeshja me Maqedoninë është një nga ato sfida që mund të krijojë probleme dhe Gjani Debiasi problemet nuk i pëlqejnë. Ndaj trajneri Kuqezi kërkon ti paraprit duke bërë të qartë dhe nga sale konferencave të Loro Boriçit, ku kërkoi për kushtim maksimal nga futbollistët. Kemi bërë gjithçka që ka qenë mundur që ta përgatisim sa më mirë këtë ndeshje. Pasi në jetë nuk ka asgjë të thjeshtë. Europiani tregoi që çdo ekip mund të ecë përpara nëse ka dëshirë dhe përqendrim. Ndaj ne do të konsiderojmë ndeshjen me Maqedoninë si finalen e një europiani. Nuk duhet të nënvlerësojmë kundërshtarin sepse do të gabonim. Duhet t'ia kushtojmë rëndësi kësaj sfide pasi është e vështirë të luash ndaj ekipeve të tilla. Më lehtë është të luash ndaj Spanjës apo Italisë pasi ekipi nuk ka nevojë për motivim. Nga lojtarët pres që të japin maksimumin në fush, deklaroi italiani. Ndërkaq që Maqedonia shkon në Shkodër për të marrë një rezultat pozitiv ndaj Shqipërisë. Kjo është ajo që ka deklaruar trajneri Igor Angelovski në prag të kësaj sfide me kujtesit për eliminatorët e botrorit të vitit 2018, ku nuk ka nguruar të vlerësoj skuadrën tonë përfaqësuese. Kjo është fillimi një cikli të ri kualifikimesh, do të luajmë ndaj një kundërshtari që është në përmirësim të vazhdueshëm. Duhet të japi maksimumin për të marrë një rezultat pozitiv, tha Angelovski. Nuk kemi probleme me dëmtimet, do të jemi gati për këtë ndeshje. I kemi bërë zgjedhjet në skuadër në bazë të cilësive të futbolistëve. Kam një besim të verbër tek lojtarët që kam grumbulluar, shtoi trajneri i Maqedonisë.